universitetit është bërë me konkurs, do ta quaj një konkurs fasad, pasi e dim shumë mirë, jetojmë në Shqipëri dhe duhet ta themi të vërtetën siç ndodh në të gjitha institucionet e rëndësishme të vendit tonë, jo vetëm për policinë e shtetit, drejtuesi paracaktohet dhe zgjedh politika. Edhe drejtorin e përgjithshëm të policisë shtetit do ta zgjidhë sërish politika, jo vetëm drejtorin e përgjithshëm, por edhe drejtorët e qarqeve, siç thotë zoti Avari, janë shumë të rëndësishëm. Do të zgjidhen nga politika, sidomos kur jemi në një vit elektoral, në një fushatë zgjedhore, dhe mendoj që edhe largimi i ministrit Balla nga posti i ministrit Brendshëm dhe i zotit Rumbullaku ishte një lëvizje politike pas për shkak se jemi në një fushatë elektorale dhe duhej një polici tjetër shteti, kësaj qeverie. Për të... Po pse i duhet një, do me thënë, zoti Rumbullaku, që nga propozuar nga Ministri i Punve të Brëndshme i Majt, është firmosur për zgjedhja e ti nga Kryeministri Rama, përse atëre i duhet një kryepolic tjetër, kur vet e kishin zgjedhur edhe këtë? Zoti Muhammed Rumbullaku, kjo e propozon Ministri, kjo është, si thua, është ai e formula, skema, por zoti Muhammed Rumbullaku e ka emëruar direkt Kryeministri Edi Rama. Ta se diskutoj fare. Atëre? Sepse ministri i përshëm s'ka asë një forës që të emëroj drejtorin e përgjithshëm për universitetit, pa, po të firmi qakuri me gjishë kështu, ata të fiksit, pa, firmën në ati. Pra, e ka zgjedhur kryeministri, po, qëndroj të kjo analizë që bëni. Se atër lindë nevoja të ndryshoj? Po, lindë nevoja të ndryshoj, sepse ka ndodhë situata, jemi situata të tjera. Struktura pasazhme antikorupcion, ka filluar goditjet e mëdha, të strukturave shtetërore, mos harrojmë që shkruan një komision për të kontrolluar atë strukturë që atë e administrojnë fuqitë e mëdha, gjejnë kurajo dhe ndërkohë duan një vend që të kenë një vend sigurt. Po ja them që Muhammed Rumbullaku nuk ka qenë njeriu i tyre. Ka qenë thjesht teknik i zgjedhur për të kaluar situatën që kanë patur, edhe për një lloj kështu në sytë opinionin që ja ne po emërojmë dhe një drejtor të përgjithshëm policisë së shtetit që vjen nga djatha, sepse Zoti Muhammed Rumbullaku ashtu e ka filesën, që është në fillime, nuk është se ka qenë një ekstremist apo një militant partije, po gjithsesi ka ruajtur pozicionin e vet dinjitos. Në këtë moment nuk duhet më. Dhe si thua, me to zori thon Gretrit, e kanë detyruar në një mënyrë që e ka ja kanë imponuar drejtë. Pa diskutim, sepse ta të sjellin deri aty edhe pastaj e je atë si zgjidhë më mirë, ti tikte me forcë sepse ai është i ri akoma, se ta djegin dhe karrierën. Muhamedi nuk e di sa është, është 55-56 vjetë, se kam i derës. Se kam petur jashtë, zotë e Rumbullaku? Po jo, nuk rikthesh do të... A i s'kthesh më në policisë shtetit, se kjo është... Kur një karierë është drejtori përgjishë. Në pas ligjit e kërë një kërë. Pas ligjit. Po dhe pali... Ta shi nga drejtori përgjishë, në shkoj drejtori qarku, s'ka kuptim. Kështu që aji e ka mbyllu, nërkot e gjirë në i vënd punës si që ka jetur... Që sot drejtori emergjensave. Po do gjejnë edhe detyrë tjetër. Jashtë policisë shtetit. Tjetër brenda struktura nuk kam idenë. Por, kjo është e sigurt. Që Muhammed Rumbullaku nuk u duhej më e mbaroi misioni dhe i kanë krijuar situata hipotetike, mendoj kështu e kanë bërë. Unë do ikja, siç kanë bërë, pa me kosto të lartë ekonomike, po pse dhe morale, se ngelesh dhe rrugët pa punë. Kështu që thjesht Muhammed Rumbullaku nuk duhet më. Dhe ata e kanë larguar. Ju çfarë informacioni keni për dorëqen e tij? Është vërtet që politika e ka vendosur të gjithë drejtorët e përgjithshëm, por politika ka dhe klanet e saj brenda saj. Ndryshojnë dhe klanet, me ndryshimin e klanëve përplasjeve politike brenda qeverisë, ndryshojnë dhe drejtorët e përgjithshëm. Brenda llojit, ndryshojnë dhe drejtorët e përgjithshëm dhe ministrat e brendshëm. Prandaj, dhe përplasjet politike, klanet brenda llojit në qeveri kanë sjellë edhe këtë nevojë për ndryshimin e drejtorëve të përgjithshëm të policisë së shtetit. Dhe jam shumë dakord me zotin Avari që zoti Rumbullaku, si duket, nuk e është bindur urdhrave politik të klaneve të ndryshme brenda qeverisë dhe ka lindur nevoja për ndryshimin e drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit. Por ajo që më bën të dyshoj është fakti që në listën nga burimet që kam, listën e personave që kanë aplikuar, shoh drejtues policie të cilët kanë aplikuar për postën më të rëndësishëm të policisë së shtetit, të cilët janë persona të cilët dyshohet që kanë përdorur aplikacionin SKAJ-CC. Dhe i shoh që janë aplikues dhe kërkojnë të bëhen drejtorë të përgjithshëm. Kjo është këmban alarmi dhe prandaj e kam thënë dhe më parë, Ministria e Brendshme me Diomos duhet të bashkëpunojë më njëherë me Prokurinë e Posaçme, me SPAK-un për të marrë informacion për kandidatët, të cilët janë aplikuesit për drejtorë të përgjithshëm të policisë së shtetit. Përveç shërbimit informativ, ata mund të skualifikohen në fazën e dytë apo jo? Mund të ndodhë kështu? Mund të skualifikohen, pra
por përveç për kriteret ligjore. Pastaj integriteti profesional dhe moral është një proces vlerësimi që bëhet nga komisioni, por komisioni do të kërkojë me patjetër përveç ndihmën e shërbimit informativ dhe prokurorisë do të kërkojë dhe ndihmën e SPAK, pasi SPAK është institucioni më i rëndësishëm i drejtësisë në vend, i cili ka dosjet më të rëndësishme, siç është dhe zbërthimi i aplikacionit SKAJ ECC, ku kemi parë deri më sot shumë drejtues policie, shefe policie, të cilët e kanë përdorur këtë aplikacion dhe kanë bashkëpunuar me bandat kriminale dhe kur shoh emrat në atë listë më bën të dyshoj, por nuk dua të Ju nuk doni t'i publikoni emrat? Nuk mund t'i publikoj, nuk më takon mua t'i them, jam gazetari, takon autoriteteve, por ka dhe emrat e cilët e meritojnë të jenë drejtues të policisë së shtetit, të cilët kanë aplikuar, ka drejtues policie me integritet të lartë, moral dhe profesional, të cilët e meritojnë, por nuk kanë mbështetje politike. Kjo tregon që drejtori i përgjithshëm të policisë së shtetit e zgjedh drejt për drejt politikën. Pra, e zgjedh politika edhe pse është. Dhe nuk zgjidhet sipas meriteve. Do lexoj një nen të udhëzimit për zgjedhjen e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit ku thuhet që ta bën të qartë që këtë e zgjedh politika. Bëhet procesi fillestar i seleksionimit të kandidaturave, më pas bëhet vlerësimi nga komisioni i posaçëm, seancë dëgjimore dhe komisioni në bazë të gjithë pikëve që kanë mbledhur një kandidat, mbledhen pikët dhe bëhet renditje nga kandidati me pikët më shumë deri te kandidati me pikët më pak. Ndërsa në nenin 18 thuhet vendimarrja përfundimtare takon kryeministrit dhe thuhet komisioni rendit sipas pikëve kandidatët e marrë, duke filluar nga kandidati që ka marrë më shumë pikë. Në përfundim të renditjes ministri i propozon kryeministrit një nga kandidatët me vlerësimin më të lartë. Pse nuk thot kandidatin me vlerësimin më të lartë? Po se mund të ketë dy persona me të njëjtën shifër. Po nuk mund të thuash një nga kandidatët. Me të njëjtat pikë, pra. Nuk mund të thuash një nga kandidatët.